Në 19 janar të vitit 2018, në kujdesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nisi zbatimi i ligjit të vettingut duke i hapur kësaj rrugë një prej proceseve më të rëndësishme në historinë e pluralizmit shqiptar për avancimin e vendit në rrugën e integrimit përmes pastrimit të drejtësisë nga gjyqtarët dhe prokurorët e inkriminuar. Organet e vettingut dhe vëzhguesit e operacionit ndërkombëtar të monitorimit në bashkëpunim me tjetra institucione brenda nga jashtë vendit nisën kontrollin e 794 prokurorëve dhe gjyqtarëve për ligjshmërinë e pasurive, kontaktet e mundshme me krimin dhe aftësitë profesionale. Në 23 mars të 2018, Komisioni Pavarur i Kualifikimit, organi bazë i vettingut, mori vendimin për shkarkimin e gjyqtarit të parë, konkretisht antarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Në datën 23 mars e deri më sot janë verifikuar 22 gjyqtarë dhe prokuror. Komisioni Vettingut ka vendosur që të konfirmojë në detyrë 12 gjyqtarë dhe prokuror, të cilët do të jenë pjesë e drejtësisë së re. Komisioni ka shkarkuar nga detyra 10 gjyqtarë dhe prokuror, ndërkohë po verifikon edhe 3 subjekte të tjera. Por ende organet e vettingut nuk kanë marrë një vendim për afatin e tyre, në shqyrtim janë marrë dosjet e prokurorit në prokurorinë e përgjithshme Kristaq Beluri, gjyqtarin në gjykatën kushtetuese Gani Dizdari dhe gjykatin në gjykatën e lartë Tom Dreka. Në total numri i të verifikuarve shkon në 25 prokurorë të gjykatës në harkun kohor 23 mars deri në 11 korrik. Mbeten edhe 769 prokurorë dhe gjyqtarë për t'u verifikuar nga organet e vettingut për të tre komponentët e parashikuar. Në ligj, pasuria lidhet me krimin dhe aftësitë profesionale. 25 subjektet e verifikuar deri më sot janë pjesë e grupit prioritar prej 57 prokurorëve dhe gjyqtarëve, të cilët kanë shprehur ambicie për t'u bërë pjesë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë të Gjyqësorit.